Mirë, do të shkojmë tani në një deklaratë me Adriana Kalan, kryetarja e Komisionit Apelimit, drejt për së drejtin nga Selia Blum. Vendimet të Këshillit Ministrave, ose siç i quajmë VKM-t, për pikun e verës. Gjatë korrikut, ndryshe nga muajt e tjerë, kanë dalë shumë VKM dhe 14 prej tyre janë firmosur nga ish zëvendës kryeministri Arben Ametaj më datë 27 korrik 2022. Do thotë 3 ditë pas shkarkimit të tij nga ky post. Një nga 14 VKM-t që ka firmosur ish zëvendës kryeministri Ametaj është edhe ai me numër 512, datë 27 korrik 2022, të cilin ne po ja paraqisim edhe publikut. Së pari, lidhur me këtë VKM ashtu si kundur dhe 13 VKM-t e tjera, duhet sqarojmë publikun se nuk ka patur në një mbledhje të Këshillit të Ministrave në këtë datë. Së dyti, VKM-ja 512 e firmosur nga ish zëvendës kryeministri Ametaj, ashtu si kundër dhe 13 VKM-t e tjera, që nga numri 496 dhe deri tek 512, jo vetëm duke mos patur një tagër të tillë, pasi ishte shkarkuar, jo vetëm është absolutisht i pavlefshëm nga pikpamja civile ligjore, por është dhe konsumim i dy veprave penale. Asaj të përvetësimit të titullit apo detyrës shtetërore, parashikuar nga neni 246 i kodit penal, dhe kryerja e funksionit pas dhënjes fund të tij, parashikuar nga neni 249 i kodit penal. Kjo shkelje është e njëjtë me atë për cilën u dënua ish kryetari bashkisë Varrës, Agim Kajmaku, gjë që do të thotë se precedenti i tillë ekziston. Në këto kushte, Partia Demokratike i bën thirrje SPAK të veprojë dhe të nisë hetimet për veprat penale të konsumuara nga ish zëvendës kryeministri Arben Ametaj. Faleminderit.